Në 35 vjetorin e themelimit të LSDM-s, ish lideri social-demokrat dhe ish kryeministri Zoran Zaev mbërriti në këtë ngjarje në fund të ceremonisë, rreth 5 minuta para përfundimit, pasi kishin mbaruar të gjitha fjalimet dhe programi muzikor. Sipas pamjeve, ai u prit me duar trokiqe, ndërsa të pranishmit e përshëndetën e përqafuan dhe bën fotografi me të. Ai kërkoi falje për vonesën, duke thënë se e kishte patjetër të jetë në promovimin e një filmi. Mungesa e tij si dhe e Branko Crvenkovskit ishte komentuar më herët nga mediat, pasi në ceremoni ishin të pranishëm vetëm Filipçe, Buçkovski dhe Kovacevski. Lideri i LSDM-s Zvenko Filipçe në seancën solemne me rastin e 35 vjetorit të partisë tha se qytetarët meritojnë një politikë ndryshe dhe një të ardhme më të mirë. Sramot za predaството на националните интереси, za antievropskite politiki. Gënjeshtrat, patriotizmi rrem dhe nacionalizmi i ashpër në dëm të marrëdhënieve ndëretnike kanë përfunduar. Pushtetin po e kthejmë në duart e qytetarëve, prandaj sonte në këtë përvjetor dua të rikthehemi jo vetëm te historia jon, por edhe te parimet tona, te fjala e Kiro Gligorovit, Maqedonia është gjithçka që kemi. Në këtë fjali ka më shumë urtësi shtetërore se sa shumë zhurma që kemi dëgjuar ndër vite dhe që vazhdojmë të dëgjojmë edhe sot. Prania ish kryeministrit dhe ish liderit të LSDM-s Zoran Zaev në këtë përvjetor sipas partisë në pushtet VMRO DPMN ka rikthyer dyshimet për ndikimin e tij në drejtimin aktual të partisë. Në reagimin e sotëm, VMRO DPMN ngriti akuza lidhur me politika dhe mendimet e periudhës kur Zaevi ishte në pushtet, duke përfshirë çështje që lidhen me sistemin gjyqësor, ekonominë dhe interesat kombëtare. Personi që ndryshoi emrin e shtetit që ndikonte në emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që vendoste për procese gjyqësore, që merrte €1 për blllan dhe €1 për kishën, që shkatroi bujqësinë, arsimin dhe kulturën, që dëmtoi imazhin, gjuhën dhe identitetin i dënuari i amnistuar Zaev, u prit nga besnikët e tij në krye me Filipçen dhe Dimitrijeviqin si lider suprem, thuhet në reagimin e VMRO DPMN-s.